Pak Messi që ho. Mos me kon Messi, kjo nuk është favorit hiç. Po Messi nuk Jo, është se po. është lojtari më i shtrenjtë në ekip, kështu nëse shikon. Cili është më i shtrenjtë? Te Alvarezi. Argentina, Po. Enzo. po, Alvarezi, ke Enzo. Plot aty më të shtrenjtë. që është. Po veç më e mira Po është më e Messi. mira Kjo, Messi, se na diferencën kërkoj- e qiti kampionati ka bo Messi me golat e tij, me veprimet. Mbos të luajës që kanë bo, as Alvarez, as Fernandez, as Enzo që po thojnë, luajnë do ruje të Messit ai De Paula, që është ai që e mon mas vete gjithë. Unë mendoj që kjo Zvicra ka me i bo problem. Dëshira e më është mu eliminu Argentina, po them drejt. Jo, na jemi për Zvicrën se kemi gjakën aty. Po pro, është një- edhe dëshira ime është edhe pro mu eliminu me Spanja, që nuk e meritoj pak diçka më shumë që e meritoj me Belgjikën, po mi falenderu ati portierët që e boni atë gofën, edhe shkoj tutje, kështu që nuk ka, unë, ata mujnë me bo Në me rasti në.